Përshëndetje, shikues të Klan Kosovës. Një mysafir i cili realisht do të duhej ndoshta të ishte në ballë të koalicionit apo do të mendonte ndryshe kundër koalicionit antiqeveri i cili sot e lëshoi një deklaratë. Por e ka edhe një karakteristikë pe gjithë tyre pushtetarëve të cilët kanë qenë kryeministra, kryetar kuvendi, i kanë privilegjet e vetë. I vetëmi prej tyre, për arsye ma shumë konjunkturale, gjelozije, ndoshta dhe në një arsye këtë palidhje, edhepse ka qenë për dy mandate kryetar kuvendi, nuk ishë janë privilegjet. Ndoshta, edhepse Jakub Krasniqi nuk e ka bërë atë, ndoshta Kadri Veseli nuk do të vonoj, dhe ta respektoj rregullorin e kuvendit dhe kushtetutës. Me gjatë daci është mësafir i zonës B. Profesor, mirë se erdhe. Mirë se djeta vëton. Unë ndoshta e kesh përdora këtë, por nuk e dija e dini që askush se ka përmend që nuk e ki shijuar privilegjet prej kohës kur keni përfunduar mandatin e kryetarit. Unë po i falemderoj klanit edhe ty në veçanti që sahari keni ndru hapsirat, unë kam qenë në një mënyrë në të hapsirë dhe po ndi vetën shumë shlirë dhe shumë i përgaditur që bashkarisht të ndajmë mendimet. Besoj që në këtë hapsirë tre duket ndryshe nga ajo hapsirë ngushtë që kemi pasë atëherë bashkë. Shumë ndryshe dhe shumë motivuese. Atëherë, profesor Daci, do t'i bëj një pyetje direkte më njerë. Do të kishte qef në gjatë Daci të dilte sot në foto bashkë me Visari Merin, Ramush Radinajn dhe Fatmir Limajn, kur këta zyrtërizuan blokun antiqeverisë? Në parim natyra ime është gjatë, nuk do të kisha vullnet të jem në fotografinat të tylla, edhe pse nuk jam kundërshtar ose diçka tjetër, por mendoj që në asnjë mënyrë, nuk po mund të gjejmë rrugën në ndërtimin e shtetit që e donë të gjithë. Dhe kjo rrugë është... Dhe kjo rrugë nuk shpije, në atë që çdo qytetari të Kosovës ose çdo shqiptari i rrinë në zemër edhe në mendje. Atër, sa janë sinqertë liderët opozitës, profesor, në kauzën e tyre për të kundërshtuar asociacionin dhe kofirin me malin e zi? Njëherë unë po kërkoj falje një minutë, vetëm po e them. Shqiptartë në përgjithsi në këtë shekull nuk po mund të lirohemi nga egoat personale ose grupore. Qasja s'ka i smërisht e kundërt e pozitës dhe opozitës është e pa mundur të rezultoj në një zgjidhje që i flenë në zemër dhe shpirë qytetarit ose shtetasit Kosovës. Në të do të ishte gabim që unë të them që faji është i pozitës ose i opozitës. Shqyqoni registrimet e tabelave në Kosovë janë 1-1 është për prezidencën, 2-1 është për parlamentin dhe 3-1 është për qeverinë. Këtu, me ndihmën e madhe të ndërkombëtarve, janë ndryshuar rolet viteve të fundit ose prej shpalljes pavarësisë. Sikur numri 3 në tabela është gjithçka në Kosovë, që do të thotë qeveri, është gabim i madh. Në një shtet, në një demokraci parlamentare, parlamenti është institucioni kryesor për zhvillimet edhe politike, edhe legislative dhe tjera, dhe në momentin kur është ndru prioriteti, kur parlamentit i jep detyra në mënyrë urdhëruore qeveria, atëherë e humb rrugën parlamenti. E ke fjalën, profesor, se në këto kohët e fundit i kemi pas disa ligje dhe mendoni që ato janë bërë në mënyrë urdhërore dhe ky parlament nuk ka dinitoz, apo qeveria është aq e fortë sa që e ka bët pa dinitet që parlamentit? Jo, qeveria është shumë e fortë. Si qëni, koalicioni e elefantëve që e quajtën në fillim,
nuk po i shkel as milingonat. Por, për kundrazi, po tensionohet situata, jo pse qeveria ka ndonjë qëllim të keq bërjes ose diçka, por nuk po e lun rolin që duhet kontrollohet nga parlamenti. Duhet parlamenti të jap llogari, do të thotë konceptet e llogaridhënjes i kanë ndru kahjet. Dhe këtë shiqoni demokracitë shekullore që janë të shteteve të bashkisë ndërkombëtare që shumë na kanë ndihmu, i kanë sforcu këto ndryme në dëm të demokracisë edhe në dëm të zhvillimit më të qetë të Kosovës. Do të thotë për këtë arsye unë thash që edhe opozita është në rrugën e skajshme të zgjidhjes problemeve, edhe pozita po rrinë në skajshmëri dhe skajshmërit kur ndeshen lirohet energji dhe nuk është e mirë ajo energji për qytetarë dhe për shtetin e Kosovës. Me gjatë, edhe pse në momentin më kritik të Kosovës, kur keni qenë mandatari kuvendit, keni arritur që në një farë mënyre ta fitoni betejën me frikën. Në Kosovë ka një frikë tash për cilën të tjerët frigohen për stabilitetin, frigohen për gjëra të cilat janë të panjora. Edhe panjora gjithmonë e shkakton një frikë cilën realisht ajo frikët panjorës i qoj gati 30.000 jashtë në përëndim. Edhe kjo frikë që pëndodhë mund të ketë një problem tjilë. Shumë e sakt është kjo. Kur meret me udhëheq një institucion shtetëror, duhet logariten rreziqet e asaj rruge, të përgatitet njeriu shumë dhe të shlirohet nga frika, sepse çdo punë që kryhet e planifikuar si duhet. E planifikuar me mendje dhe me shpirt pastër e liron frikën. Unë jam shumë i bindur që frika është irreale, irracionale në rrethanat e cila mjerisht me kontaktet mediale po i imponohet ose po i injektohet deputetve, parlamentit dhe qeverisë në të njëjtën kohë. Këto do të thoni që në media kanë një mercenarizëm dhe janë në funksion diçkafit? Unë nuk do të thoja në media, unë do të shkoja më lartë, shumë më lartë. Në bashkinë ndërkombëtare, e cila tepër shumë ka bu të mira dhe tepër gabime të mëdha, në imponimin do njerë të zgjidhjeve që nuk i kanë asë në vendet e veta. Vetëm një shembul për ja baton. Propozonin me formu gjykat për të drejtat e njeriut. Ombuds personi që ishte i shteteve të bashkimit evropian, dhe mu nuk më merte mendja në asë një mënyrë gjitha të mjetët të jepën, i thomë, më tregoni për përvojat e juja në shtetin të juja, jo, në se keni. Ju se keni e neve për në impononi. Do tëtë, njeri ju duhet tjetë i lirë në ushtrimin e funksionit, edhe në qofë se ndonjëherë mund të rezikohet nga diçka. Sepse të qenë një të kryetari i parlamentit, unë të më në radhët parë, kryeministr dhe prezident, është përgjegjësi shumë e madhe, kombëtare dhe shpirtërore në një. Pa. Dhe aty gjithmonë duhet me qenë në favor të kësaj, jo kundër miqve ose kundër këshillave, sepse këshillat janë shumë të vlefshme, ka shtete që kanë dy shekuj demokraci, do të thotë ato të ekstraktohen, po në asnjë mënyrë të meren si të tila. Sepse shiqoni skenat e fundit në parlament ose në protestat, që nuk na kanë hije, se na kujtoj një periud të një faze të fashizmit të një shtetit që na kishte okupu. Po kjo do të thotë që vendi që zgjidhen probleme duhet jetë parlamenti dhe parlamenti duhet jetë shumë i qëndrushëm. Unë e them që e ka fillu shumë mirë sa i përket metodologjisë punës dhe gatishmërisë të ndigjoj opinionet jetë. Por të mos e lejoj qeverin që ta udhëheq parlamentin. E ke fjallin për katër veselin? Po, do të të ka tregu shumë gatishmëri edhe njohjet problemeve, du të rikëthen gradualisht të vjen një balans në të cilin parlamentin do të akri rolin kushtetus. Mirë, nuk e mora përgjigjen me gjitha të, a do të ishe
kishe dëshirë të ishe në kryet e kësaj opozite? Jo. Jo. Në mënyrën më të sinqertë, pa asnjë llogari, pa asnjë dëshirë, pa individualisht se i cili ka vlera të mëdha individualisht. Mjerisht të ansin e kryuar nuk e kanë funksionar. Kjo i bje që nuk do të punojnë gjatë bashkë, në Musha Radinaj, Fatmi Liva, Envisar Ilmeri ose Albin Kurtit, si di do një? Unë besoj që nuk do të këtë jetë gjatë. Mund të gaboj. Si do të cilëj në gjatë datë, si kur do të ishte në opozitë? Unë do të garantoja si opozitar që do të gjeja gjuhtë për bashkë në parlament me komisionet parlamentare me kryetarët parlament. Sepse unë e kam dëshmuar në faza shumë kritike, kur është dasht mendimi parlamentit edhe për gjykatë të Hagës, kur asnjë prej liderve në Kosovë nuk ka guxu me i shkru letër gjykatës Hagës, për Fatmir Limajn, si kryetari grupit parlamentar, unë i kam thonë e qëndisni mirë, e qëndisni mirë, dhe unë do t'i drejtohem gjykatës. Dhe kur është këthy për gjykatës, unë i kam vendosë fotelen në rendë parë, si mirë dhe se ardhjes e ka shkusht si shefi grupit parlamentar. Edhe tani, jo mi gatshëm, aqë kam fuqi mentale dhe fizike dhe vullnet, që për 5-6 mujë, do të kisha kriju veprim shumë unik, shumë funksional, edhe të balansim pozitë-opozitë se në rrugën shtetërore. Nuk është veç pozita që ndërton shtetin. Po është edhe? As pozita të rënoj, opozita të rënoj shtetin, po bashkarisht të rrugtojnë me sakrificat të përbashkëta dhe me mundet përbashkëta. Mirë, po, sigur t'ishe në vend të Isa Mustafës edhe Hashim Thaçit, në rolin e njeriu të parë të opozitës. Si do të sillej me këtë opozitë, cila realisht sot e definoj opcionin anti-qeveri? Unë mendoj që është gabim është ajo që një herë nuk ka qenë si regull që qeveria të nënshkruj marveshje ndërkombëtare, sepse me regull dhe kushtetutat e vendeve normale parlamenti ratifikon ato vendime. Por, parlamenti ka dhënë dritën e gjelbërt një qeverie. Dhe në qofë se i ka dhënë dritën e gjelbërt, duhet që të qëndroj pas asaj rrugë dhe të kërkoj raporte dhe llogaridhënie, por jo shkatrim. Edhe dialogut ja ka dhënë miratimin. Po. Mirë, do t'ju pyes, me qenë se i njihni që të dy, Isa Mustafën dhe Hashim Thaçin, a me ndoni se do të qëndroj gjatë këta dy në një qeverisje të tjilë? Të jemi sinqertë me ty, unë me ndoj që frika i mbanë bashka ta një periudë kohore të shkurëtër. Deri kur opozita të zbehet pak. Dhe atër merën me vetë vetë. Atër merën me vetë vetë. Mirë, ka. Do të ju pysha diqka, ju keni qenë në një periudë kur kanë filluar edhe bisedimet e Vjenës, sa janë përgjeshve veprimet e ekzekutivit në lidhe me bisedimet e Gruselit, qëfar me ndonë daci? Pra asy se i keni përjetuar në gjitha ato bisedime edhe në kohën tuaj. Shumë intimisht dhe sincerisht për opinionin, po e them, unë e kam përkrahë rrugën e bisedave në Bruxelles, sepse me kapelen ose qatin e bashkësis ndërkomtare mbi kokë, nuk ka individ që mund të qëndroj presioneve të tila. Por, menquria ka qenë ashtë dhe do tjetë kur vendim pa njerës të familjes tonde do të shtetit tonë mos merë sepse ma letë të i kalohen problemet. E meta e madhe e dialogët në Bruxelles ka qenë ajo që nuk është majt në unitet krijus parlamenti, unë e them. Dhe këte ka injektu bashkësia ndërkombëtare për ndoshta qëllime të mira a fatgjate. Por rruga e shtetë ndërtimit me frerë që t'i mban që tërkush në gojë,
është e vështirë dhe nuk rezulton kur në knajësit. Unë i friguem vetëm një gjaje protestave të dhunshme, jo që do të rezikohet shteti, ose diçka. Po protestat e dhunshme po kryojnë antipati në krejt botën, kudo që të shkosh edhe në shkencë edhe në politikë, dhe dëmet janë shumë të mëdha, nuk mund të riparohen. Dhe kjo po ashtu është përgjegjësi e opozitës, e kryeministrit dhe zëvendës kryeministrit, të cilët janë një duet i fuqishëm, por jo si duket i fuqishëm për atë që e premtojmë. 8 muaj kalun, nuk shofune që ka ndonjë punësim ose ndonjë projekt vizual, ndonjë strategji me të cilin mund të fillon përmirësimi i gjendjes. Pa me gjitha të krejt ekonomisat i kemë kryet shtetit. Dhe po. Vërsimet e mija në fillim kanë qenë që kjo qeveri për ekonomi ka individual profesionist shumë më të mirë se qeveria e kaluar. Rezultatet mungojnë. Që i bie? Që i bie që kjo qeveri, as një qeveri, po as kjo nuk ka pavarësi kriju se unë e them. Pavarësi kriju se do thot ato atë një huri që i kanë dhe i kanë. Jam i bindun i kanë, ka shumë njerës profesionist. Por prej asaj që po kërkojnë miqtan, krejt në regullo, miqt kërkojnë, i presim në kafe, në flija, në atua, por regullat e shpis, shpianiku i mirë i cakton me ropë të shpis vetë. Do të të bashkësia ndërkombëtare për sheku i duhet falemderohet, për shtirimi se të jemi shumë objektiv. Mundësit vetanake kanë qenë në një ko infinite të pacaktuar. Do të të ato nuk e harrojmë, por jo t'ja dorëzojmë sovranitetin individual, kryeministri, ministri jashtëm, prezidenti ose kryetari i parlament. Aty zotë shpije ku je, nesër kërkush nuk të falë. Ju e dini që kur në ka marë autonomin Sërbia, në bot në kanë kritiku se na e kemi votu vetë. Që është e vërtet. Dhe tani duhet të tashfrizojmë traditën ku kemi gabut, mos i përsërisim. Mirë, profesor, desha të pyes diçka për asociacionin e Login Preshevës. Ishte një reagim kështu jasaj që ndodhi në veri. A mendon që asociacioni zgjedh problemet e shqiptarëve në Login Preshevës? Nuk i zgjedh në fillim, por do të shkaktoj aqë shumë probleme asociacioni komunave sërbe në Kosovë, vetë Sërbis. Sa që dami do tjetë shumë ma i madhë, se ki proces të kishku në mënyrë ma natyrore, dhe unë e mendoj që Tirana dhe Prishtina duhet të përkrahin në kuptimin e vizionit, në kuptimin e asaj që i thot dikuj veje gishtin në kokë, se kërcnimet që i bojnë që na kemi tregu që dim me forcë me zgjidh problemet, është e kundërta. Me forcë e kanë humbë krejt Jugoslavin që e kanë udhëheqë, do thotë, është mirë që është kriju. Unë isha dhe në media tjera, thashë që ata që e kundërshtu në Lugin asociacionin, janë partia me traditën më të gjatë. PVD-ja. Zoti Riza Halimi. Dhe i ka 2 deputet shumë të menë që rajo parti në parlamentin e Sërbisë. Luftën për procedurat duhet ta zhvilloj në parlamentin Sërbë, jo në Luginë, ku nuk presin proceset baton. Ligjin për doganat e Kosovës, ndoshta 2000 faqe i ka pas, për 2 orë në ashtë kërku, dhe unë si parlament këmë thonë se prite i shpalja e pavarësisë. Ka momente historike kur ti nuk mund të hecësh si pas procedurave. Ka momente kur pacienti është para vdekjes, ti nuk mund është këthejt e mjeku familjar ose ato. Do të të tashti dhe i këshiloj këshiltartë e PVD-s që ta mështesin atë iniciativë, sepse në gjatë kohës, do t'jep rezultate pozitive për të mbetur ata atje. Jo për të ikë për jashtë. Thotë, gjanat optike, unë i kam përkraha atje dhe gjithkund. Dhe mendoni që është mirë
edhe do tjeti suksesshëm, apo... Në fatjat, po, në staza, fatjat e po, se janë obligimet edhe ndërkomtar. Ata kanë pas një këshillë komtar që kanë, nuk ka pas në një fuqi. Jo, as fare. Pra ndaj, po, thëm... Një pjesë e madhe është e dobësive interne. Po, natyrisht. Partive politike dhe të udhëheqësve atje. Profesor, një pyetje e di që LDD-ja nuk do të duhet të ishte temë, pa ke besuar që LDD-ja do të jetë për 6-7 vjetë në kitë pozitë, apo më ndoni që nuk është koha për ju, po është koha për një garniturë cila... Baton LDD-ja nuk ekziston. Ka një vjetë a dy edhe zyrtarisht. Edhe zyrtarisht. Orientimet e mija kanë qenë që filozofia politike që e ka bët njohur LDK-n dhe Kosovën, dhe i ka hapë dyrë të diplomacisë botërore dhe i ka mundësu luftësur që kësë luftës shqirimtare me pas sukses, gjatë kohës është zbeh ai koncept. Dhe unë nuk kam dasht mo, ka kalu koha e parcializimit e atomizimit së këfirës politike, vendim unanim të kryesisë LDD-s kam inicuar që të kalojmë në shtëpin e vjetër që unë e them filozofisë politike, dhe nuk kam kërku dhe nuk kam asnjë angazhim për vetin në asnjë mënyrë, por mundohem që me njohurit në akademi, ku dhe që shumë procese në Europë prej akademisë, edhe në takimet këtila, të këtila që të mundohem me impotu ose me injektu përvojën pozitive që e kemi pas në shtetë ndërtim dhe që e ka bota. Në tëtë, nuk kam asnjë koncept, nuk ekziston LDD edhe një pjesë e tine është akomodu mirë në për degët e LDK-s dhe... Edhe tash është shkri. Është shkri. Mirë, paka shumë du të pysë për se jeni një pozicion kështu që sot dit një nga jashti, shqit një gabimet tjerve. Si vlerësoni një punën e kryetarit kuvend Kadri Veseli? A duket me gabime? A duket i qetë? A duket që toleran shumë? A duket që është... Unë nuk mund të mos jemi sinqertë. Kam dyshuar që përshka këtë natyres ti të së kaluarës që ka qenë në përmedia, do tjetë ma ingurtë. Dhe do t'i përsis gabimet e pararësit të ti në parlament. Jam befasuar pozitivisht në aspektin teknik, në punë me opinionin, në punë me seansat plenare. Kjo vje që i smeti është e ka fitu për vojën, sekretari kuvendit. Edhe është shumë i kujdesur. Nuk e di, por fillimet i ka undotoja pozitive, i duhet lufta me qeverin, jo lufte hapur. Jo, është një moment. Nuk ka pas gjatë kohës tuaj ofendime ka që më dha. Kadri Veselit janë drejtuar me shumë ofendime dhe karujt që të cimë. E karujt, për atë për thëm unë kam pritë që do tjetë ma eksploziv dhe ka startu shumë mirë. Po tash ati duhet të bëj luftën me kryeministin dhe zavens kryeministin, luftën pozitive për rikëthim rendit kushtetus ku parlamentit duhet jetë ta kontrolon dhe qeveria t'i e plogari parlamentit jo e kundër ta. Shumë kush, kur këni qenë kryetari kuvendit, t'ka pa në rolin e presidentit mas keni pas përshka këtë natyre konjunkturale, ai pozicion ka kalu nga një pozicion që është dasht ka të jetë të ty, të tjertë, edhe të profesor Sejdiu, pastaj të tjertë. Por, me gjitha të, e kemi një figur kogja kontraverze, ajo është presidenti Jaga, jashtë është e ka një ma shumë të mirë, mranda është e përçmuar. Si e sheni rolin e sajnë? Unë për e them që një muaj kam qenë ushtrues detyre i prezidentit dhe asë një minut nuk kam kalu në atë zyre. Po e kam kry nga... Unë jam shumë i bindur, jam shumë i bindur që pasarësit e deri tashëm në prezidencë nuk janë në gjendje, nuk janë në gjendje atë që e kërkon kushtetuta, atë që e pret popullë.
Jo për fajin e tyre. Po. Jo për fajin e tyre, por shiqani në momentin kur ju gëzoni një autoritet vetëm te kujshit. E jo edhe në familje, është problematik. Është, e vërtet. Duhet të balancuar në atë, duhet të balancuar në atë. Do të thotë që të shpresojmë që presidenti i arshëm do të jetë një figurë që ka një prestigj ose që ka një autoritet dhe që në një e ka konceptin që shtëpia e Kosovës do të jetë ma e lumëtur, aqë sa i jepë kushtetuta të drejtë. A beson që është në fazi do tjetë president? Besoj po, sepse janë marrë vesh, dy partitë më të mëdha, në qofë se ropë të shpisin dhe gjojnë është kryja e funë. Mirë. Atër, do ju pysë pak me dhimbje për kolegë të ujë për Akademinë e Shkenceve. Vetëm gjatë një kohë të shkurt kemi humbur 4 akademikë, Bajazit Nushi, Esat Stavileci, Mark Krasnici dhe Aleksandr Stipqevic. Janë këj fundit e përmenda me qëllim është një prej atyre që kalo shumë, do shta mas shumë dishajnë në historiografi. Pastaj, Bajazit Nushi kalo kogja shumë në arsim. Esat Stavileci edhe Mark Krasnici, ndoshta Mark Krasnici kalon postën e porositë, ndoshta librin më të mirë, edhe pse të tjerët nuk e dinë, ndoshta një prej librave më të mirë të letërsisë që nuk e beson kush unë kur e kam lexuar, më ka bërë shumë përshtypje. Ka një figurë, por megjithatë kontributi i tij pastaj ka qenë këtë politik. Këta kolegë gjithë vdiqin. Ku është Akademia e Shkencave sot? Me këtë universitet dhe me këtë sistem arsimit që kemë. Baton, akademin e ka ndja një tragedi biologike, me thonë. Aty nuk mund... Unë jam krenar që, për shembul, emrat njohur në botë, në nën Terezë, mjekun e Gostivarit, Ferit Muratin, dhe Stipqevicin, si kryetari akademis, e kam pas në derin të pranoj, si antar të akademis, dhe shpesh herë të konfrontohem me opinionet opozitare në këte. Është një vakum, thash, biologik, por po i them atë që nuk po donë me ndigju mediat ose opinioni. Në kuvendin e fundit zgjedhor për përtrirjet akademis, janë pranu për herë të parë në një kuvend 11 antar. 11 antar dhe është hap kutia e Pandorës që punohet shumë më tepër dhe është merit e qeverisë që akademia i ka kushtet normale për punë, kushtet fizike në akademi. Dhe rezultat po ju them me përgjegjësin më të madhe. Akademia për 3-4 vitet fundit ka prodhu ma shumë projekte e botime se përkrit historiku në vetë. Por ajo që po na mundon te për shumë jemi të preokupu me të kaluarën. Tradita e akademis, akademit janë silë si papë ose patriarkë në vendin e vetë. Dhe nuk po mundemi me i hapë rrugë që produkti jonë të del në tregë. Mirë, profesore, kam një pytje. Monopoli dijes, që zakonisht ka qeni koncentrum në vendet socialiste, të akademia dhe aty, është marrë një loj vulle. Ma, monopoli dijes nuk është i përqendrum në një institucion, a është i shpërndam. A është kuptu kjo në Akademi Shkenca? Po, po i them një shembul konkret. Qeveria Gjermane, Kancelaria Gjermane, 2014 i ka thirë në Berlin, shefët e shteteve, kryeministrat. Dhe i ka caktu 3 rrugë në mesin e atyne është integrimi i Ballkanit Perëndimor në baza shkencore. Dhe e ka autorizu Leopoldinën Akademi Nacionale Gjermane, se ka shumë Akademi Gjermane, që të organizoj konferencë dy ditore në selinë e saj në Halle edhe në zyret e kancelarës. Dhe janë dhënë rekomandime të fuqishme
të fuqishme ku kanë qenë përfaqësues e krejt akademive të Europës në tërsi dhe të asaj juglindore, dhe Kosova ka qenë e pranishme në një formacion shumë të fuqishme universiteti, prorektori për shkencë, edhe akademine përfaqësuesin këto takime, dhe kemi arritur që në këtë rrugë të krijohet një pilar ose një organizim i atill që Akademitë Nacionale të Ballkanit Perëndimor në bashkëpunim me një akademi evropiane, dhe ka qenë Leopoldina e konkrete, që ne me projektet e shkencës të themë barierat e skaluarës. Do të të përbohen hapat të caktuar, por informacionet nuk janë, zakonisht akademit nuk kanë qenë të hapura, dhe tani akademit e Europës, ato më të mëdhat, krijojnë mundësi që, për shembull, diplomat, master, doktoratët, të jenë në komunikim me bibliotekat e akademive nacionale dhe akademit nacionale në opinionin publik. Janë shumë të pranishme dhe për të gjitha projektet që realizohen është një bashkëpunim, kjo po mungon të ne dhe në përgjithsi në Europën juglindore dhe në atë që kemi pasi sistem, ne po i thejmë këto gradualisht dhe unë po i them që ka marrë një letër në 29 qershor e një akademie e Ballkanit Perëndimor, ku është shkruan The Republic of Kosovo, Akademisje Nexha Daci dhe Republic of Kosovo. Kjo është Akademia e Serbisë, ku krijojnë të rrugtojmë bashkarisht me krejt akademit e Europës me projekte konkrete. Unë i kam përgadit një përgjegje nesër, do t'ja uspostoj, sepse jam nominu dhe jam zgjedh në komitetin e përgjegjes programeve, është një program Horizon 2020 në Bruxelles, të shpresojmë që do të kiqemi në programe shkencore dhe të thejmë gradualisht tabut e tema. Sa desha me të thanë që akademitë sigur po e zbehin në një mënyrë apo tjetër atë aurën e të fortit, intelektualizmit të fort, apo dominant, dhe ajo shpërnda, po ju po më thoni që me gjitha të është koncentru diçka në këto projektet në. Po, sepse shiqani, janë për shembull projektet e shteteve danubiane që janë shumë miliarde euro në të gjitha konceptet që kanë arritë. Janë konceptet të sigurisë kufive të nanoteknologjisë ose të materialeve të reja që kërkojnë prej çdo shteti, dhe krizën në shofin për shembull në zyrat e kancelarës, ministri më i fuqishëm thotë Spanja nuk ndan prej buxhetit vet për shkencë as 1%. Dhe kemi marrë qëndrim që 3% të buxhetit nacional të secilit shtet në Ballkanin Perëndimor të ndahen për shkencë dhe pikërisht të thehen ato bariera dhe ato barikada. 15 vite në liri Kosova nuk e ka asnjë strategji të zhvillimit të saj. Janë paguar strategji reinvestit ose dikuj, por nuk e ka. Dhe kjo pikrisht për shkak të atomizimit që është mundu Perëndimi me organizim do një individ dhe do një krah, tash tentohet që institucionalisht të vetë në shërbim, sepse ekziston një vlerësim i një nobelisti gjerman, i Max Planckut, që për shumë pak vite do të humbet primati edhe në shkencë i qendrës Washington e Europë, po do të kalojnë në primatin e Kinës, të Indis edhe të vendeve tjera, sepse atje janë të grumbulluara financat në projekte, dhe ju nuk mund të besoni që për një muaj një elektran ndërtohet 5 fish më e madhe se Kosovës në Kinë. Kam qenë edhe kam pa. E ke pa, do të thotë që, prandaj, ne po ecim në rrugë të gjitha akademive evropiane dhe nuk kemi asnjë kornizim ose kufizim në të drejtat tona. Mirë, profesor, po shpresoj që ndoshta do të koncentrohet një projekt ekonomik, nëse jo në akademi, dikun tjetër, që jap këtij vendi një shpresë se mund ndërtohet një projekt afatgjatë për ne. Po pa atë nuk do të kemi ekzistencë në vend, sepse krejt infrastruktura shoqërore, shkenca, arsimi, shëndetësia, varen nga ekonomia.
Dhe pa projekte valide në atë lami, nuk mund të ecim të parë. Mirë, po shpresoj që do të runë shëndeti mirë dhe të takomi her pasere për të ndakështu, pavarësisht që nuk jetë tash në kupollën shtetënore, të japësh kritika apo edhe sugjerime për këta që janë pushtet. Gjithmonë me kënaqësi të veçantë. Faleminderit shumë. Kënaqësia ime, faleminderit shumë.